Ndonë se ka disa muaj që është botuar libri Zi Avukajt, Labirinteve të Fjales, a je promovoj këtë të shtu në Biblioteken Marin Barleti, ishte në një farë dyzimi për këtë, pas i thot se nuk i preferon shumë prezamtimet. Unë nuk i kam bënë i kushetis e qëfar publicitetit, por në disa mit që lexojnë letërsi dhe komentojnë, ja u kam dërgu librin për të lexu për qef, dhe shumë për i tyre kanë bërë dhe shkrime në për organet që merren me letërsinë. A i thot se gjatë këtyre muajve libri është lexuar me interes dhe kjo është pozitive. Një ndërta është Odisse Kote, për shembull, që Odisse Kote në njifni ju është një shkrimtar i rangut, ndërmat mirë që kemi ne, është, ka shkruar Xhabir Tabaku nga New Yorku, dhe aja është një shkrimtar i mirë, kishte dëshirë me lexu, ka shkru Gzim Puka, pra profesori i fakultetit, kanë shkru të tjere të tjere, s'po ka rëndësia e punë, por dhe më thonë mund ka arë dhe mirë që janë pronënësu për librin temë dhe kanë pasë vëmendin aty. Edhe pse në shoqërinë tonë ka rënë pesha e fjalës dhe kjo është për të shqetësuar shumë, jo vetëm shtresa intelektuale e klasa politike, Vukaj thotë se kjo situatë duhet të kaluar, sepse me fjalën fillon komunikimi. Është e vërtet që pesha e fjalës ka ra, por është po aq e vërtet që ka një, pa them një dorë njerëzish që mundohen me a dhanë dimensionet e duhuna fjalës. Gjatë promovimit, ku për hirtë së vërtetës ishin të pranishëm jo vetëm lexues të pasionuar, por edhe shkrimtarë studiues të kualifikuar të letërsisë, pati vlerësime cilësore për këtë libër. Pedagogja Ermira Aliaj, kritiku letrar Mark Simoni, poetja Mimoza Rexhvelaj, profesori i letërsisë, njërësh poeti i njohur Alfred Çapaliku e të tjerë, theksuan se Labirintëve të Fjalës është një libër që jo vetëm ia vlen të lexohet, por të konsiderohet edhe si pikë referimi.